Mirë më ma shikues të dashur, po fillojmë emisionin ton, pra, pak pa thën natën e mirë. Pak pa thën natën e mirë, pio thëmë mirë më ma, po unë e sot kom emocione pak. Faktikisht prej fillimit, para se me fillu emisioni, po ta emocione. Le, ku ishi që aty kur dal me pi kafe, kam një shok shpesht atë kona me ta, pina kafe bashk, e ja qajmë halin njëri tjetë, i kaldojmë që ka ndodhi dje, qysha, nina, knena. Edhe i thash, kam thash pak emocione, sa të adin, se kam thash kolegën teme. Valiria thash nuk është aty, thash e kam emocione pak, a i ma kthej. Emocione s'ka, duhet me unda, jemi të më... E këshyri thash, te e budalo vla, thash, nuk përta kaldoj halin, derdin tem që kam thash, ti po kënan, thash, ti a e hajvana, qka e? Pa, më ka falë zoti këtë hajvan, më falë non e dishi lujta mëmve, për ime do... Thash, qka mërë të thonë, po që aty e pashë që nuk o të thonë, nuk o të jepshe atë mirë adjali. Mirë mama dhe njerë. Unë e pju të regoj që mës keni me rak, tash mëse me një nga zemrës që thash Valiria nuk është, ajo nuk ka shku për gjithmonë, nuk ka vdek Valiria, këtë dëjet. Ajo vetëm ka shku për disa punë të veta, së është aktore është e kërkume, e kanë lujt dikon, ka shku me lujt, njeve në kalon këtë vetë, po e kalojmë, edhe këtë sfit do të kalojmë. Po veç vjen, edhe në emision, se dishur për kom përshtypjen ka njerë që e kalon emisionin krejt, po më doko që shuj. Për ki përshtypjen se jetë dishur në gjungëll, që ersirë, më së të zhinkon që ta reflektora që kjo ndryqem, une që do kësha dekë. Nëjse se ja bona një farë analize krejtë kësaj pune, po më ledhë me analizë se në emisioni kom dy analista. Paramëno. Këta, nëjse se thash analista, nuk janë analista këta, po këta janë komentatorë. Pra këta e komentojnë sportin. Edhe analizojnë aty këto, po kryesisht puna e tyne, shif qfar pune me përgjithësi kanë. Këta e komentojnë sportin. Ati si kur na që ka njerë nuk kena, jo, ka njerë, po shpesh herë nuk kemi bileta me shku në stadion me këshyrë futbolin, ose nuk na bjen me shku me pa Chelsea me Manchesterin, po e këshyrim veqen në shpe, e dikush e komentan. E këto të na në këtë rast, këta dy djemë e komentojnë sportin. Po, janë në televizion, ato e kanë televizion, e këshyri futbolin, e kanë mikrofonin, e kanë mikrofonin, ato e dhe komentojnë. Dhe ja, krasniqi, po vazhdo në krasniqi, drejt 16 vjetës dhe shut, transverzalja, qfar goditje mrekullushme në të djathtën e ti. Ta shti, kjo janë komentatori tjetër, ke gabim kolegë, sepse krasniqi, po mës të kishte ndimën e vullnetit, nuk do t'ju afroj 16 që t'fare. Paramino, krejt kohën, sa shkon loja futbol, ata që t'pune kanë. E komentojnë sportin, vla, po paramenu me pasën shpeti këta. Jenë shpeti, tu pi qaja, tu pina i birë, tu angër kiki rika dhe qëtoj ki këta. Dhe ja, krasni që ta një dollë një momentin, po e shutën, gollën, nuk e din, ja ta komentojnë që shjetu pi qaja, ja, ja, se pin qaja në besforti. Wow, gati sa si flijet, sa bukur, se ta shë e këtheva në zhargonin, e... jugut, Shqipnis, si me folë Tiron, zatë, po, komentator, vla, që kam ju thonë ma shumë. Me mua, shok dhe shoqe, zonja dhe zotri, vinë komentatorët e sportit, Alban Lumi dhe Arber Logja. Mirë mroma, i zoti i shpit. Mirë mroma. Mirë mroma, si e? Mirë, faleminderit. A e mirë? Po, mirë. Faleminderit, një sekundë, ju lutëm urdhëni anë se këtu kamera nuk ju kap. Përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni? A jeni mirë? Mirë, juve. Si po ndiheni? Mirë shumë. Rahat? Mirë. Oha.
Kur i thajem i mrama zoti shpisu, ne ju ktheu aktin se pas na di që je zoti shpisu. Jo, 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 vetët vetët. Unë kesh kankë të kënu? A, kankë të kënu, ha, se e mora serio. Se në deformim profesionale ka menjarë me komentua, pe, pa një, pa dy, se une e pashë që ti dhe këti i zoti shpi, se une menjarë deshta me komentu, a e pas zonë javë zotrisë, si... Qysh po flet, dikush flet në vetën e tretë për veti? Su që në vetën e tretë për veti këtë flet. A, oke, oke, oke. Qysh e që kjo në vetën e tretë për veti, se une për dejnë vetën e dytë, kom shku ma nej nuk më kanë qunë shku. E di sigur me të thonë, ngoqit besforti në keqë. Kur të që kjo besforti, a është që kjo në vetën e dytë? Që kjo është, po. Ndokët. Ndokët, jo, në realje është kjo në veta e tretë. Po, po, veta e tretë. Mire të edhe, po. Që folë për vetën, po. Tash më s'tja përmeni emrin. Finan Visteki, o, ka flet për veti. Tja, thë e kryeministër. Kryeministër më s'tja përmeni emrin? Jo, një kryeministër, jo kjo ta njëshme, po në përgjësi për shamë, dhe. Po përmeni emrin për burse... Po për shamë, dhe në kryeministër ka flet, dhe po flet Albin Kurti. Që kjo vetë atajtë? Po. Për veti. Po. A, qështë? Qështë? Më falj. Ta ka analizohet. Pse gjithmonë... Pse gjithmonë përfojt një me rezerva... Më stja përmeni me emrin... Sikur unë e kom lujt me një reklam... Kom lujt në reklam me Leonora Jakubin edhe me thonë... Lujta me një reklam edhe ke një këngëtare... E nej se s'pja përmeni emrin... Ska nevoj ty me ta përmeni emrin... Si t'shoj me tim kush je... Qka është kjo, me marë kompliment? Jo, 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 po s'ka nevoj. A më ka në radio po, në kështu në televizor, a ki po. Kur të komenton Arbëri, komenton ma shumë. Se a përmene emni një dërlejtore që e mërë topin. Pse Arbër? Pse s'ka nevoj, se e shojmë na. Po ku mërë ne e shojmë prej... Ne e shojmë prej kamera, ajo kamera total që e ka kështu... Po Arbëri ma lejna tregojnë qështë e ka pranu topin, qështë do të pasën topin, qështë e ka mendu, e kuptën, aksionin. Kështu do gjona shia. E pse për fani pëse përkoni... E ka fjallin që nuk e përmenim regullisht kur të prej ka i topin. Për shambull, ti e duke lujt, nëse ta kom përmeni e remrin, Besford Doka ka topin, jere në dytë ose tretë kur të mërë ti topin, atëhere kena tendenca me interpretu që ka përbën me topin, e jo kush e ka topin. E mirë, më falë pëse gjithmon për i referosht se që Arbëri, Arbëri, Arbëri... Unë e më i shpesh në komentime, Albani më shumë në gazetari. Albani të e më ka gazetaria? Po. Qa për dhëtë gazetaria? Klove të fundë... O, maj miri, maj madhi, maj gati, bardhëll, trejneri... Ja, bërdhëll, që jam bërdhëll. Bërdhëll, fali, fali. Trejneru, habita se... Ja, unë e të njofë ma përpara... Treko drejtë, a të njofë ma përpara se këtë dhëtë? Po, po, sigurët. A ku mushtru futbol? Po. Pa u kom këta e shkërka? Ka qenë bajak e futbolist. Por zotën, urnani ma ndeju lutëm, mërën e dhe jastekon, rahatohoni. Që prof? Unë e rahat, jom kështu gjithmonë, tu në këtë shtëpi, sepse veç jom moti kështu, edhe Albani po ashtu, besoj që... Unë e pak ma i radhë. Po, a? Po, unë ma me të radhë. Këtu jom përshëndetje për juve dhe për kamermana, se përsho shumë atmosferë, sërsin duel sportiv, Albani këtu që nga atmosferë ma e ngroti si... Po isha 2-3 kamerona një një shumë serios. Këtu është si bredhi i viti 3, që ka Laramanin gjyrash. Këtu është qashtu trener. Po shihet, po. Trener, si jeni me shëndet? Jam shumë mirë jam. Apo ju kujtohet, trener, cilat vite, 96-ta, 97-ta, kur këm ushtrune në dy kërik? Ka qenë para luftës, a me njerë mas luftës? A pak para luftës më duket? Jo, pak para luftës. Pak para luftës, para luftës ka qenë, po. Do me thonë, po mas në 96... Paralyza atëherë, kur kemi rezistu, tu i të bu numër të madhë futbolistëve, se kishim rezik që po shuhët futboli... Ty për Riku Kosova, Prishtinës, Prishtina, kanë qenë këto klubet. Po, sigurisht të si. Sidomos Dikuriku ka të bu futbolista kretë Kosova. Kemi pas 700-800 futbolistë që defilojshin në fush, edhe për pas asaj, zditi a ke qenë pjesë marsë. Kjo këtu ku është Kvori, ka qenë Kosova filmi këtë një herëve. Edhe Beslidhja aty më nukët ka pasë është doa, po? Jo, ka pasë... Dikuriku ka pasë... Kemi fillu me tri. Dikuriku ka qenë i pari mas lutës që ka grumbullu tri, e më ndëj, kjo është përha, po... Për posë që kemi të bu tri në kjo pjesë e Kosova filmit... Provat e është zhvillu kampionati edhe për tri.
përveç që ju keni punu shumë me kategoritë e reja të Dukoriku, ose ka pas në formë turneve, ndoshta? Jo, kampionat... Jo, ka pas, për shembull, të kadet, të junior... Kampionat s'ka pas në vitet 96-97, Dukoriku organizon të turne për krejtë Kosovën, për shkatri. Balkoni, këj balkoni që po flitë... Për ndër Dukoriku të zhvilloshin gjitha grupë moshet turneun. Këj balkoni që po flitë tani, për to, 94, për shembull, është bo kampion, ose 95, në bo kampion me kategorinë e kadetve. Po tani nuk më kujtohet mirë, a ka qenë në formë kampionatit, a në formë turneve. Ndoshta ka qenë se ne e di ku kemi na zhvilluar takime me Dukurikun. Nuk ka pas. Nuk ka pas kampionat në atë. Kena kampionat këtu organizime të kadetëve. Ndoshta në formë. S'është me rëndësi që kemi pas kadetë tash mos tim. Ka pas kadetë dhe ka pas gar, ka pas gjallëmi. Ka pas gjallëmi dhe ka pas ka prit ekipet kur kanë fituar dhe kategoritë e reja dhe të gjitha. Më do ka qenë far organizimi edhe në atë kohë. Unë e moj mend se unë kam qenë atëherë te kategoritë e reja në shkollë futbollit. Ka ekzistuar dhe shkolla futbollit në ato kushte. Përveç dy kurrikut që e përmendi profa, ka ekzistuar edhe në Prizren, edhe në Gjakov, edhe në Suarek, edhe çdo kund. Se i dashur komentatora, pse qysh mënyrë? Po pse kemi. Unë peshoj te ti që ka edhe histori të futbollit. Po sigurisht. Ha? Sigurisht. A mbase je pjesë e historisë. Pjesë e historisë. Sigurisht, pjesë e historisë së re. Profa është pak më. Ja, pja ndërprej këto, pja ndërprej se mos po merr kohë tjetër. Tani kap jo ti ashtu, jo se e morë shumë, e morë unë nxe situata, e morë shumë. Unë ndërlidha me Juve kur keni ushtrim. Ai bani po do vet pak i rrezikshëm, kështu më thon. A? Atëherë më kanë startet tash. Ai më arbi çysh po kshyr veç po vazhgon di çysh. Bom. Kur ka qenë jeni prej udhëheqësve komentatorëve po edhe se udhëheqës emisionit Klan. Po në Klan, Kosovë, po. Edhe kemi bo bashkë emisionit ndër të parë. Analizat ma atraktive që kemi bo, kemi bo me Arbrin. Arbrin vërtet ka qenë shumë kreativ në atë ku, sepse atëre ishtë dashtë ishën ma serios. Me gjithë atë e jo pjesa kritike nuk ka mungu, ka qenë shumë konstruktive, ka qenë... Jo tendencioze. Po, pra, debate me kultur, nivellit vërtet lartë sportiv. Edhe sigurisht që kemi trajtu edhe kemi debatu për çështje të ndihshme të sportit. E ato ishin se si futbolistët tonë shqiptarë disa lunin për Zvicrën, disa për Gjermaninë, disa për Kosovën, disa për Shqipërinë. Kosova ende nuk ishte pranu. Edhe na loboishim që të bojmë futbolistet që të luin për kombëtarën Kuqezi, atëherë ishte moto, ne jemi një, edhe u mundoheshim që gjithë futbolistet më të mirë të prezentohen në flamurin Kuqezi, më ndej me flamurin e Kosovës, me këtë flamurin që... Dihet, po? Nuk janë të ndishme, lutëm të këthejemi humorit. Atraktive, humorit, une dhe Arbri... Se na shumë mërë di. Komedian. E u dashtë me thirë pakës edhe Faruk Statu. Dhe i gjithë, e gjithë ma sharma. Kishen se a i mërë. Arbër, ju që... Po ju, ju lutëm. Po komentar edhe basketbol. Edhe basketbol, po. Apo ki të lash, apo ki i fërka në herë, apo të utësh. Jo edhe pak. Ose cili grupi tifozve po të kritikan. Gjoja se ti po anon për një ekipa, po... Po, i kemi ato të lasha. A kemi diçka nga... Kemi shumë nga taj, po... A ju lutëm në thuani njëndër njënën. Realisht është kur, sidomos të ndeshe që janë me tension, së fundmi kanë qenë këto me Strepqës edhe Pejës, edhe shikus të ka një tendencë kur shënon ekipa e vetë, nuk e ndëgjojnë shumë komentatorin se janë duke u gëzu, janë duke... Unë di mirë për atës e qarë për bënë skuadrati, por kur ata janë duke pranu kosh, ata ty të ndëgjojnë, në të ashtë të në ato momente e duke lavdu këndështarin e tyre. Edhe ata fillojnë me kryu atë percepcionin se ti gjoja je me ekipin, po anën nga ekipi këndështari i skuadrës së vetë. Këtë të lashe e kom pasë fundimi me Pejanën dhe Mitrovicasit, por së ti bëjsh, ne nuk anojmë, edhe nëse donë me anun, ne komentatorës mundemi mja fitu, se mja humbë lojën dhe një prej skuadrave, kështë që ajo mbetet vesë në pjesë të komentimit, po është nonsens me të ndu. Kur dojnë me shkarku, ndo një trener, fillojnë mi gjenë behon, ka boj se në minutën e 30 është dashtë më fut kjo lojtarë, si të masë një futbol. Edhe mandej... Kena një influencë nëse dojmë në atë nivel. Me njerë kryetari klubit hinë në garderobi,
Si është e mundën, ai edhe komentatori e ka pa që i ke gabu. Edhe komentatori... Ja nisin fërkimet me njëherë, do më thonë këta... Sport është pak interesant. Po mirë, më falë, këta që... Jo këta që në stadion ose në fush basketbolit, po që jënë krena, momentin kër japët gol ose shënohet kosh, edhe krejt bërtojnë, uaj... Unë e mendoj, ju lutëm ma thuni nëse kam gabim. A duhet arber me full komentatori, me komentu qatë pjesë, apo vetëm duhet me aaa, me bëdhaj, edhe me prit dhe i qëtësohet situata, se krejt, uaa, tu vesdu, kush ka komentator, shuj, shuj, shuj që apo dhe të komentatori, kur gollave që shenuës dhe kush i... Exakt. Ideja është që ne i komentojmë edhe ovacionet e tifozëve, po dyshem të regojmë për shembol në rrasë e kondë një atmosferë pozitive, ose kur e tensionojnë situatën tifozët, po është, diçka është që më vjenë shumë mu edhe më duket nga njerë edhe komike, është ajo që kryot një percepcion edhe një përshtypje për ty, se gjoja ti veç je komentatori cili e preferon këtë skuadrë. Edhe po marë parasysht të qka thush, nëse qka bën, ata ty të kanë kategorizu në atë nivellë edhe ti, pa tjetër që je duke anu për atë skuadrë, po marë parasysht substancën, se ty ndoshta qka ke folë është të realiteti, të regohet diçka, dhe të thëtë, egzistan ajo të njerëzi që kryojnë percepcion për ty edhe merë funda ajo, nuk të ndigjan qka po thu ti ose qysh po e trajton, le të themi një rast aty në një akcion në basketbol apo në një gol në futbol. Kjo është telashja që kemi ne me tifozët komentatorët. Edhe për njerëzit, asë njerë ti nuk komentor mi, disa kanë me preferu, disa jo, kështu që si kur artistat, dikuj ti pëlqen, juve mundet një filmi ju ti besuart, mi pëlqy shumë, i do këtë ti duke është super artist, ndërkohë është një kategorie njerëzit që thojnë, besuart i është aktor shumë i dapt. Këta përmarë që e thëtë publiku. Nuk e thashun, e thëti se thashun. Në qyshë, në sportin kultur janë shtë interpretimet, lejohën interpretimet ndryshme. Edhe që këja banë matë larmishme, edhe banë matë mirë. Edhe sportin edhe kulturën. Po, ki drejt, ki drejt. Si kur në futbol, nësë s'kish eksistë rivaliteti, s'kish pas konkurencë. Arber, me të pyti shka, kur pështë ka njere në pytje peja, peja trepqa, apo mdo këta ki ma shumë emocione, apo del dika... Pyti pe janët, ata thojnë në me Mitrovicën. Ti me konjen këtë ratë. Une nuk jo me asë njerën. Komentatori nuk kërë zanë. Hajte qëllu se që të jena zdel për qëtujit. Pakës pakës dika, zemra dika. Qare s'ka. Zemra për qytetin e Gjyshit. Cili është qytetin e Gjyshit? Peja. Peja? Po, anë e përpejë, anë e mi nervëzu Mitrovica, si të një kur dalë atë në qytet me tentu me mrej atat Mitrovicës. Pse po, anë e mrej? Pse, a ka bu vakime të rej për këtë kur? Jo, fatë mirë se shtende. Ha? A po mbullosh, po me kachket, po delë atë... Po, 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 ka qeni, ka po e si e cikë ka dole. Jo, jo, po bojmë shaka. Me të vërtet, kër hynë komentim, a i nivelli profesional, nuk e kje edhe atë mundësin me shprej diçka qka ndështë aty të pëlqen jashtë ta kur nuk je në profesion. Si kur një trajnjan, mund tjetë për shambull bëjbyli trajnë, letë themi tifozit Dikorikut, por në rrasë se po lunë si trajneri Prishtinës dhe po e mposhtë Dikorikun, aja asë nuk ka kohë me mendu që t'i e mposhtë, letë themi ose më marë atë, po mundona me... Pse orientove në basketbol, ku ti ke qenë njohë si miri futbolit? Falemderit shumë, trener. Jo, s'po t'a maru në pytjen, po unë jam befasur. So kjo është të e thonë, faliminderit, që? Po t'pyt trenerit. Dhe basketbolin pëlqen shumë, është sport që e kam për cilë prej si fëmi, edhe gjatë kohës kërë jom dhe të rritë, kërë kam qenë si kërë Besforti që tha ka ushtru të Dikoriku, unë kom ushtru të Rami Sadiku dhe në atë kohë për ma beteksin basketbol. Kam provu dy sportet, dy sportet dhe karate, shumë sportet, mire, këtë tre. Këtë ashtë mu bo futbolist, a basketbolist? Basketbolist. Djali im ka provu mu bo futbolist, basketbolist, ma ndek ka thënë, ma mirë Bob sa istë se ma letë është nësatë. Se edhe shahin letë, i letë shahin. Jo shahin, sa istë mesoja, mesoja, kështu ishte i vogël a i. A, me s'kjem. Jo, a i s'kish provu, s'ki asë ishte i vogël, provu me futbol. Tha mirë është, ku shkojnë basketbol, tha Bob Fusha është ma e vogël, ma letë është me vrapu. Edhe ra borë edhe nga shku mesoja në ngërmi, thaj Bob, mas mirë më bojë, sa istë mesoja. Kështu që, mjerë basketbolist, edhe futbolist, po e ka zgjetë basketbolin. Po, unë e njo si komentus shumë të mirë, analist mirë të futbolit, ja, nuk është kjo për me komplimentu se
po dalim seriozitet, ma de kështu që natyra e kësaj është jemi ma të relaksum, por vërtet unë jam befasu kur e kom parë në basketbol, se kanë qenë njohë si mirë i futbolit, mande futboli është ma masovik, do më thënë, kish dasht Albani, kish mbet në basketbol, po ka ardhë në futbol, ka qenë njohë si mirë i basketbolit, njeni prej organizusve, baba i Albanit ka qenë një aktivist të ashti mështë him në histori, shumë, po Albani më dhe ka pa që futboli është ma... Albani ka të viju këta? Ka të viju, ka të viju, ka të viju, ka të viju shumë. Jo, a di që është puna. Shumë ka të viju. Vejtë është ta me pytë për të viju. Arbre edhe onë në këtë rast, jemi, do më do që të regojmë se lejot prej një sportin, sport tjetër, të levizim, të japëm analizat tona, të japëm raportimet apo dhe komentimet tona, edhe futboli dhe basketboli me gjitha to janë sporte kolektive, janë sporte që kuptohen mirë, edhe profesori, besoj ma pranon, shumë aksione në futbol rrjedhin nga loja e basketbolit. Sidomos ato aksionet e shkurta, në 30 metrat e fundit, ato shumë rrjedhin prej basketbolit, sa është sport inteligent basketbolit. Falë, vlaj dashtën, me këta që deshte me thonë, me këta që e the, si pas me e se më të regove shumë më të në këtë sportën këta, atëm kër i analizon, kër dele dhe i komenton, atështë e me thonë me një fjallë që i një krejt sportet që të më një kudushu në komentoj, qëfar dush sportet? Farë sportet dhe futbolet dhe basketbolet të tregova në gjashmerit dhe të tregova që për këtyn e dyja, se me më qumë unë boks me komentu në zdi. Ja, e lidhje s'ka me zhve që këshyri. Unë kam komentu edhe boks. Edhe më pëllqenë shumë boksi për këtë sporteve luftarake, me ndaj që boksi është tamam, diqysh. Kam idejnë që UFC tani është shumë brutal, edhe nuk më dohët njerëzore me bryllë mira njerit mas kreqin. A i së është boks, po? Edhe jo, asë boks, a i asë nuk është sport marcial, më është dhe tëtë nivel ekstrem. A ju kam dohët në jarë në i tifëz mas kreqin? Veç me t'alë shumë një simfore? Tentime ka pasë. Ka pasë tentime, po? Po, po t'i karate. Karate, aty që është e për mene. Po nga të regon ku, qyshin, që farë rasti? Mitrovic është mas vështiri tensioni, edhe në pej është shumë tension me komentu. E pëse, që ka kiti pejën e thënë se peja, është të peja, peja, me tani trepqa, që ka kiti me trepqa në po? Shumë. Qëti me Mitrovicën falë? Asë që s'kam, unë jam... Kalzëna të din qka fshihet pas. Pa, rivali PS bras për mërveshën? Jo, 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 ta më përën. Rivali me kam shpirë... Unë se thash, unë se thash... Rivali me kam e preordin nga Mitrovica dhe aty fillon rivaliteti. Pej Mitrovicë. Kjo e pas ka rivalitetin në një teren, këtë tjetër. Këtë tjetër. Që është në faqë në një? Me teren tjetër e ka rivalitetin. A, po nga të regon që të rastin një? Ta është cidhon dërë Mitrovicës, po më thojnë ma shumë Mitrovicë Ali se Pejan. Po. Edhe ideja është që baba im ka kry shkollën e mesme në Mitrovicë, edhe është njështë shumë i miri i njerëzve në Mitrovicë aty, edhe ma shumë ka shku edhe o majtë me Mitrovicën se sa me Pejën, përkundër që familia ime kam prejarë dhe prej Pejës. Edhe është një farsen si që neve nga thonë ju Lodgjat, se ka Lodgjat dhe në Mitrovicë, po, edhe është një farsen si me nga thonë neve Lodgjave në Prishtinë ju ma shumë një Mitrovicës se sa Pejan. Edhe aty ka fillua jo. Tash kjo rivaliteti. Po më duhës të e mora përgjigjen, a? E mora për rivalitet e mora përgjigjen. Kam me të bërgjë dhe pak një qka? Kam me të, s'ka të regu rivalitetin e sak, ku është majmat, po s'ka rëndësi, me rëndësi është e kuptum që ky është i përzime dhe ky mundet në të dy anë me umbaj. Me, vo, kush shkon pej, thëtë unë jam me pejen, kush shkon Mitrovic, kështu nga dull, sëpse ta i kom mishta tjek, ne... Exakt, bravo, bravo. Profesori Dashur, ati qka kësha më thotë, une ju kësha drejtu apel, i bëj gjithë tifozve, gjithë ku janë, anë mbanë, shqiptariz, më singos një komentator se për zotën nuk kam faj. Falimin dhe. Sa rrëtë marim për atë punë, veç dalin e këqyrin edhe vetëm e komentojnë. Po jo, sa di ku qëllën problemi, sa ata që e shofin në televizor, ose ata që e në live e shojnë në fush, ata edhe mujnë, ata edhe mujnë nështë me keq kuptu. Po këta që jënë shofira, tak-tak si punojnë, të njënë ty për shembul, dhe ja, krasni që pa afrot, o, hinën të kuqën, dhe nuk e shënë në gola, i tëtë pip, o, tërë të dush me parku, tërë gënimi, a po më kuptën ku pa i qëtë? Këta, kur është një akcion, edhe shënon lojtari edhe i dyshim në një kontakt, kjo nuk ishte, kjo ishte një faul, edhe ta
me njerës vresin, por ta, pa, shka ta, komentatori ishte faul e referi, nuk ne boni. Me i not, po, me i... Me ka, ka tendenca tila, e vërtet është. Ose i thot, shi qoni, kjo ishte faul, po të merë, ti ishte faul, i merë ke gabimin e 5, del prej lojes, ndikon drejt për drejt rezultateve, bon, aq... Shumë e vërtet është kjo. Të ashtë për rivalitetin, sa që Peja mande thot, kjo është me Mitrovicën, e Mitrovica thot, ka njerë është me Mitrovicën, veç ma shumë është për Peja. Bravo, prof, exakt është ashtë. Po, exakt është kjo se në vërtet e bojnë ka pak me qëllim ju. Po, normal, e, kapak, po, kapak. Ne, jona është me promovu, ju aja është me e bojnë. Orë, bre, më falj, tregoj kur ka pas rosti që jo me Bryla, jo i ka pas disa problema. Problema. Po, problema. Më s'po më sonatë me full, ka dalë dole. Trener, a ka pas nërë në i rast, që të dalë për i fushët, që të ka kopë dikush për po e veç pak, se i kam një dy lafe me ty, anaj, se anë ati shka, ha? Jo, interesant. Vartë, e i skenova pak se kjo është deformim profesional. E kom një rast, ndoshta me që më provokove mirë, për me tërgu një rast, unë isha trener i ri në Kumanove dhe zhvillon një gjysëm finalet kupës në Prilep. Edhe ty ishte publiku një 18.000 zyrtarishte, po ishte 20.000 shikus. Mande shumë të flakta ta, ishte gjysë finale e kupës e Macedonis. Edhe dollën në nxemje futbolistët edhe fillun nxemje, po kurse publiku shumë i zhurmshëm. Edhe për një moment, unë isha një vjetë në Macedoni, dy vjetë në fërtet në Macedoni, viti i dytë ishte, edhe pillun me përtet 20.000 vetë, Bilbil Sokoli. Bilbil Sokoli. Edhe unë isha im shefun aty, thashe, qëfarë, që ka ndohë. A të te kur shumë mërë që këtë, kur shumë që këtë Bilbil Sokoli, i që ka pjerën. Jo, edhe njëherë. Edhe njëherë, Bilbil Sokoli, unë e më shefa, thashe, ja, që ka ndohë, 20.000 vetë. Por bërtitën herë në tretë, 20.000, unë e dole au qova dorë në ata, ma këtyn me një shamje, ma të keqet mështë. Ta shpo së shaj unë e në gjuën e ty nëse, se na nuk shajmë, shqiptarët nuk shajmë. Po, që të mire kena që nuk shajmë. Mu drejtu unë, mu me një shamje brutale, unë e së kishe që ka me bo, dërheka, më rënda, unë. Hina po fitu, e kam një rast, e ka shumë respekt, Bilbili nga da që shkan, e presin shumë. Unë përmendoj që veç mos me marë tifoz tanë këto sjele, sepse kom bindje që këtë tifozla, kjo që ka në kanë botë të tjertë neve, na po i bëjmë një tjertë. Një tjertë që gabim. Edhe kjo mënyra se si anohë, ta shë pak temë serioze, po deshtëm, nëse dojmë me nëzirë arbrin prej tribunave letë. Ndoshta përësi për tifozët, mës të shajmë njëni tjetëri sepse ky nuk është adeti i shqiptarve. Adeti i shqiptarve, ku shkon Mitrovica në Pejë, është me i prit me i prit qysh e ka zakoni shqiptar. Mi qit fli lojtarve. Me qit kapuqa, aty kapelat, plisat, me qenë prezent. Fli para lojtarve. Te pytja besfortit që e voni për ju, e kam une një që e kumë përjetu vetë. Me njerë mas luftës, s'kishe transmitim televizion, s'kishe, ishe problem, edhe tash komendoj shumë në radio. Edhe kanë qenë do radio lokalet për Izrenit, edhe komendoj shumë në një ndeshje, Lujken Dobrov, Arbria, ose Dobrev, edhe Arbria Balkoni. Edhe unë me një moment, po komendoj ndeshjen edhe tash rasti, isha mranda aty, mranda kështë ofër delegatit, dikun. Jo, s'ka pas kabina. Kabina, s'ka pas. Edhe une po komentoj edhe tash rasti Balkanit, unë pak emocional për Balkanin, po edhe ishte rasti, edhe tash si komentator po flasë në transmitim, po thamë, e, Balkanit të shënën gull, di shka kështu. Po dhe, shkë kanonje 2-3 vetë. Dhe ti tha, a jela gazetar, dhe a jela tifozi këtyne. Në radio jam, unë bjabaj lajë. Jashtë atë këtujtë, edhe papazët e kësi roste, sidomos vitet e porat, pas luftës ka qenë shumë shtirë, se radio komentime këto që i kemi pas. Ma kreativ, se tifozët slavë për provokime nuk ka asë një tifozëri, asë ajo angleze që ka traditën, sepse tifozët e parë jënë i shojmë në Angli, atë e në grupet tifozësh që jënë bozë bashku edhe që kanë dalë me slogane, me... Atje ka linë futbolë i prof, atje ka linë... Po, gjërë normale. Po, nëse ka linë futbolë i ti, edhe tifozloku ka linë në Angli? Po, tifozloku, shjo, mas pari, tifozloku ka qenë me bastore, ku shfitonë. Aty janë fillu, po himë atje, ajo që na këtu duhet me dhëmë një kontribut në organizimin e tifozërisë, është shumë e rëndësishme ajo pjesë.
Ama prova, dishkam për qenë mu. Nuk kemi relax, si kjo emision që po relaxohemi, që po bisedojmë. Çdo ndeshje e na është tensionuese. Veç duhet më cek edhe një. Ama, kur dalin tifozët e kuishi tonë për rreth, më stëmë Macedonia, Serbia, Malizi, kretë jonë shumë kreativ, në provokim, që i provokojnë shqiptarët, ishin i këto, kur këthejet ushtëria, po. Qëka ka tjetër, ndimom? Ka pas, po, ata vazhdimisht. Stop NATO me... Me sloganet ndryshme, po. Provokus, ose... Tash... Parula nacionaliste, shoveniste i kanë shumë. Është dash tifozirje, jo në mandemi u përgjesh me do slogane. Ai autoktonus është një prej sloganeve që është aktual, që përgjigje dhe pse... O, trener, profesor. Po. Lej me shkujta si po... A keni ju tifoze femra? Që dalin mas edhe për të asim... Sure. Bilbil, sokoli! Bilbil, sokoli! Dasht me tirë ndo një femrë këtu me nga tregu. Po, me nga tregu. Sepse i kësë gjedhë sportin, Bil e kësë gjedhë... Ta shumë në mujë me thënë na... Unë si përfasu si futbolit në Albanin, kurse arbrin e kemi të basketbolit, o da është tifozit basketbolit edhe futbolit visi edhe mandej ka që provokojnë në atë formë, po s'ka bova ki bëllë sokolli kështu s'u i përkëtë. Që se bona ona? Jo, që se bona ti nuk kanë do... Atje e Macedoni kër të kanë thirë emrin, a ka posë dhe femra? E ja, nuk... Me shajt kanë shajt gjithë 20.000 vetë, kurse... Kurse aty ka pas edhe femna dhe mashkuj, por... Prof, reklam të keqë që s'ka prof, ata të kanë bërë reklam aty. Ta shti mos i merket nga të zemrë se të fjallë të tyne. Unë e mendoj pak ndryshe... Mos i merket nga të zemrë se fjallë të tyne. E marë si provokim, jo korekt. Po nivelli tyne... Dolla prej... Prof, nivelli tyne, kultura tyne u konë qatësuar. Arbër e Valjvar, mi u pyjtë diçka kështo. A ka ndodh, jo po, a kish mujt me ndodh që mos me pranu jo me komentu një loj. Një lojt të nëjë sportit veçanë në diqka, për diju në qka. Për shumë që s'ta mërmenja që mund është me kry punën mirë, po? Dhe s'ta mërmenja, për shumë do... Unë nuk e kisha hokej atë diqka. Unë nuk e kisha sportet luftarake kisha... Kickbox? Jo, sportet luftarake në përgjithsi si kisha komentu. Përgjithsisht, po? Jo, unë boxin kam qef me po, me këshyri si shikus, po me komentu këto kisha prej si me. Se të vjenë shtirë, dhe ku ku qëfar krosheje ja kërsiti? Se di, nuk e në ljej ashtu për shumë si kur futbolet. Po me ta kërsi ty dikosh një box, a e kështë e komentu? A, nuk e dijat. A? Nuk e dijat. Në emergjens, pas doktoresh, ata kështë po ataj policit të varë deklaratën. Na jena, proba. A ta kërsiti apërkart, apo krosheje? Ti, qëshëm kënë të nejt, a jëta, qëshëm kënë të nejt, vesh Diqa ishdo është me thonë une, ta veza zi sa liju në qëpa stili ka qujta. Sa e dhe ma stire. Sa e dhe me interpretu. Po, jo, është kënaqësi me sfidu vete në sportet ndryshme. Mu për shamëll, është volejboli që nuk ndiqet shumë Kosovë numër shumë shikuzve, si basketbolin, palestra, zakonisht janë plot. I femra ndiqet shumë për qëdi. Po, volejboli femra vitet fundit, sidomos ka fillu një ngritje, ka fillu një riorganizim shumë i mirë i mbranshëm i Federatës Volejbolit, edhe nga dal-dal po e si edhe publikon. Edhe une volejbolin me dëshire komentoj edhe kam komentu në filet e gazetaris. Edhe të moshkëve, po edhe të femrat ma shumë, se kanë pas ma shumë aktivitet edhe ma shumë shikushmeri, edhe na e njekmi shikushmeri. Falj, e marë formula nishit e na, a kështë ditë të komentu? Formula nishit e arbre dhe lartë hoqët e ki. Arbre? Këta mujtë. Nuk kom komentu formulani MotoGP, po e për cjeli formulani ishë shumë edhe Naimi Selmoni është komentatore. Ama formulani pa probleme kësha komentu. Me për cjeli më në Gjokorsi, me për cjeli mundet... Jo, me ndaj që do... Edhe nuna e mundet me për cjeli të shpia, po... Jo, ideja është... Puna me dit me komentua. Po, besoj që do ta bëja me kompetencë komentimin e formulani ishë. E mas ti jena te formulani ishi... Kjo shumë aeri, qaj ka pun? Shumë aeri? Cili shumë aeri, që janë dy? Dy janë? A i modhe, që njëllë. Njëse pej pare, sa mi falu të i diti. Senjori. A tërë, Mihail shumë aeri. A i skia, me bre. Po e, me skia, ha? Kur t'i jup skia, po keq. I ka jup skia, me bre. A i në gjandje ko me fatke cishtë dhe ju mbo disa vite, po. 10 vjetë janë pikrishtë. Ka pretendime se ka ndru jetë për shkak reklamave dhe gjanave tjera. Pretendohet se Kinsende është njetë, mirë po
zyrtarër se ai është ende në koma dhe qëndra në Gjenevë, afer villës së ti, ku e ka dhe familjen edhe krejt këto. Ndërkosh, Schumacher e ka tani djalin, Mick Schumacher, ka qenë FNE, vitin e kalum, si vjet është rezervë në skuadrën e Mercedesit, vitin e kalum ishte te Team Haas, nuk ka tregu nivelin që është prit, për ndrysh është trajnu në Akademin e Ferrarit te qështja e vëzitësve, apo nga sësve të makinave. Qështja e letarit të rezervë, të futbol edhe të rezervë të këta, ka dalim. Da, ka dalim shumë, e vërtetë. Duhet më bo më nxerë. Po ndrimet, aty s'ka ndrimet. Po gjatë ndrimet, aty presin nëse s'mon dhët me vozit, po. Shkan tjetë. Po. Se na një treneri ka thonë njerit, shkan nxerë, u më pregadit me njerë, a i ka hinë në garderobë, në koftorë ka pëllu më nxerë. Ku është ai lojtarë, dhe po nxerë, më rrë. E mirë që kjo. Njoni thëj kja nuk performanin cilin qytat, se njoni prej qytetave të Kosovës. Ja, përmanin, ja, përmanin. Kur vinë emision tonin, e përmanin. Në emision tamin, në emision tamin, kërë përmanin e qërë duja. Leve ka mos jo vetë sot, dhe po përmanin. A, që qytetin, për thëmë, në Gjilan. Para 30 vjetë, anaj sanë, për shambull, qësh kanë qenë. Anaj, sa ma lërgë, sa ma lërgë. Profesori e din, ato kona, qësh kanë ushtru. Tha edhe vjen një shka trenere dhe o, si me thonë si mu. Besfort, për nuk ati me ndru filanin. Besfort i ta që shokon, unë e këmë i me luta po. O konë të pitë dohanaj. Qëto momente. Më kujtohet me dy korikun, ishin prind mrapa me fmije dhe unë isha i ullun. Treneri për gjithë si ishte të ju dheshë, ose unë në bank, isha i ullun. Që si ndihme, si që e për cilë ndeshin, kurse një trajner që u dhejshte me këto grupë moshat reja, loja zhvillojnë mu një korik, temperatura ishte shumë e nalë, diku 32-33 gradi, ishte ora 2 mazdite se ishte ndeshin me rëndë. Edhe i thot një mjë, thot që në dzeu, edhe prindit e qa mu në dzeu, 32 gradi, shtinën loja me njëherë, letin, ja ishte halin me fillu sa ma shumë minuta me lukë, thot me njëherë letin loja, s'ka nevoj mu në dzeu, se në dzeu është 32 gradi ma në dzeu, s'ka kushkon. Ma në dzeu, s'ka kushkon. Profesor, se Orbit, Spedia Nangeli, Borgj, Kyneva, Ana, Këtina, cilin sport nuk e kishit komentu? Cilin sport nuk e kisha komentu, mendoj volleyballin, handballin. Arsyeja? Arsyeja është se nuk kam shumë informata për këto dy sporte, jo që s'me pëlqejnë, por nuk kam pas kohë me i përcjellë. Këto dyja besoj që nuk kisha mujt me i komentu. Mirë, kjo, kur dikush shqiptarë kur pranojnë se s'mujnë diçka me komentu, pëse s'dinë është në regullë kjo, si në adim gjithë gjo. Po, na, a dy migrali këtë të bire, kur diçka. Gjini, kur i me thonë ati... Isha minin në gjarje, për s'pëdu mja për me namrin ati gazetarit, edhe ishën të këqyrë hembo. Edhe Gani Kosumi, kolegë të është në strana lehot me përmenda, edhe ishën bank gazetarëve për këqyrë, edhe po vjeni gazetarë i ri i lajmit, lajmi.net ka qenë atëherë, vesh sa dullë, gazeta, po ma banë mu, hembollat është po hembollat. E me dhonë tha pi gjysës ta knej, tha sa zinjët, e gëri kësu, mi tha 5 zinjët, e në rrënda profesionë dhe asësjevër këtu. E në regullat i di, po. Profesor, a shkoj me një publicitet, me një blok marketingu të shkurt pak, që edhe na të relaxomi një trotë pushojna? Gjësësi, po. Shkojna me një blok marketingu për të rikëthyër me pjesën e dytë të emisionit. Po, këthejemi me pjesën e dytë të emisionit pak pa thënë natën e mirë. Tash e kemi një sfit, Arber, a e i gatshëm me pranu sfidën? Po, pa tjetër. Këme zgjedh një zarfë. Okej. Na zarfë shkruun diqka. Okej. Edhe është një loj shumë simpatike, që producenti jam kushtrimi e ka gjedhë. është një loj shumë simpatike, një sfidë është. E gjedh një pytje, edhe me e që deri në fund qatë pytje, pra me u përgjigjë. Me fjallë tjera. Hajde, për hajde, koftë.
Pra da se dora po shkon. Për këtë si Sim kjo është. Ja, për stacion e madhe. Si më marr vesh për këtë zonë. Jo, jo, këtu këtu është gjithçka spontane. Spontane. Kështu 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 ka qenë zor, po shkon në sen tjetër. A më çel zor, po? Ku vish ka dalë? Okej. Ka dalë se pesh. Kështu kështu ka qenë zor. Okej. Okej. Oh. Te lash. Po të thirr një koleg dhe kërko të të zëvendësoj në punë për një javë. Unë jam i pas avancueshëm. Edhe thuj. Jo, për tregoj, është Gramos Pylla, kolegi imi në Kësport. Edhe, që po e thras. Dhe më thonjë, po mi jatë një mu pëshim, një avë, just by default, duka gjinë. Po, ke qysh ka shkrun? Po, ke qysh po shkrun këto, në këtë thamë. Raj, e thuj një avë dhe, ku me shku. Me rajtë zbanën, e nuk kënë jaj. Ku me shku me një seminar, ku dikun, e më ka dalë një punë, ku me shku pa tjetër. Veç afrë e ofër mikrofonit që më... Okej. Prej të anës dhe i të premë të në anaj sanë. Okej. O. Edhe njëherë, përboje. Okej. Edhe njëherë, na fakt kemë. Gramos Pylla është një kolegë shumë i imi edhe shumë i mirë. Që zbatë të kova i bërë kova cape, oho, së të hy, se hajna na që s'letë furëm, jo. Jo, jo. Okej. Shkoj me WhatsApp. Gramosi nuk është kësajde. Nuk qenë ka kësajde. Hajde që jam me Viber. Rallë është Viber tash, pas i tash nuk gënjaj 2 minutë cëgë. Afroja që është call speaker. Po. Hej, Mashkull, qa bëne? Që është të më banes? A më sutë pëngoj? A mund është manë me më zavendësu për një anë javë në punë se kam me shku me bo në Gjenevë një punë me kry? Okej, vë shka du të me bo? Ta dërgoj një draft orarin, ja u dërgojnë këtën e tjerve, edhe ta qaj numrin me nejnë kontakt për me kry qëtë pjesën e Euroligës e s'pe di ma lo. Edhe besoj që të kompenzojmë për këto ma shumë. Sa duhet me të pagu, mirë mi vesha. Jo, ba, e së shkullem, bro, ja. Stani, vishë, atë shka kom nevuj me kësi, më ka të zënë se... Okej. Edhe lojt që i kiti në ti komentuar, ja. Po, edhe lojt që i komone, po të shë qysh është orari, masa ne na e shojmë qysh pjabojmë, edhe për kompenzim edhe këto tjerat. Po e kom bagi orarin që t'javë shumë full e s'pë dit ashtë edhe për një javë mundet me zgjatë, vis nështë ta mundet me zgjatë edhe ma shumë. Anjani, së është problem. Okej. Shokim një qenë ka. Tregoj që jenë. Që këtë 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 k Më realisht më svidu në këta me thirë një kolegë, me më zavëndësu më punë për një një ove dhe e ki kalu testin, po thojnë këtë këtë të misafirët që ka e nga treneri, bilbil, sokolje, albaljume. E fitove një ove përshim prej meje. Falemi deres. Gramosi shoku i mirë. Falemi deres, Marko. Falemi deres, shoma. Hajde, Marko, të shimi, ja. Hajde edhe pinë kohë. Hajde, qau, tëngë, tëngë. Me të është i arzakonshëm, është Gramosi, tash masi në odha rasti me lavdu, është një komentator të jetë i përgatitur, edhe ka, jo vetë që ka informacione, po edhe në aspektin substancial është punon shumë, nuk mundohet me dalë... Edhe mashkull, ko da? Edhe është mashkull. Edhe plus është mashkull. Edhe mashkull, se... Prvo më që ka vajnë, e? Une nuk e bota në... Okej. Sa shma se e vizila për nga të regojnë qëka? Po qështë qëka?
Për çka e lavdove që ka qenë makinë e raport? Jo, është koleg shumë i mirë, edhe është, do të thotë, komentator shumë i mirë. Pse mos më promovu në shoktimin edhe në kolektiv? U dëshmu, se është shok, edhe shok i mirë edhe komentator i mirë edhe... Edhe unë e di që është komentator i mirë. A, dhe ju e një pa, pa, pa. Jo, unë e kom digju zonin, ndoshta të të rengjë. Po, jo, edhe kemi qenë me një emision njëre bashkë, kështë që me shumë gjasa e mbalmen edhe prej aty. Me siguri, po, po e shokt mirë, paska edhe në plus mashkull. Profesor, a pet po këtim. Profesor, unë e ju mbajnë men, po ju mbajnë men si fmi. Edhe, keni qenë tash për, keni qenë pak tash për, pak rigoroz ashtu më sa që jo. Po nej, se te edhe në mas aksidenti që kom pas, që i kom të kom, që s'kom mujtë me vazhdu me futbole. Po, ndër vite, generata që ka njëse... Ama ti ke mbeti shnosh në kry, kjo ka qenë me rëndësi. Dhe se që shumë ere, e ka vrra kry, që ku e sët, unë i kom të kom, që ku e sët. Që ku e sët. Po, mojsha, a jeni ende i rep, a mos jeni më i rep se që keni qenë, apo jeni zbut? Apo s'jelë o vlo? Jo, me s'jelë, nuk kom s'jelë as njëherë, as tash. Jo, për njëherë. Edhe nuk jam maj but, edhe nuk jam as jam ky që jam... Do shta ka t'inglu që jam ma rigoroz, për ndryshë unë kom dasht veç të respektohen disa regula, disa norma, që janë në këto edhe... Në tenar shqiptarët kjo, neve na mungon shumë, shumë shtirë. Edhe unë në Maqedoni kom pas punë edhe me futbolistëve i kontinenteve tjera, po besomni që është mas fështire me punu me brazilian, edhe me punu me temperament, me shqiptar, po këtu është një shkallë tjetër. Disi, neve në kanë mësu me urejt. Me? Me urejt, në kanë mësu të tjerë se kemi qenë gjithmonë në nësundim. Edhe ajo qasja, tash, fështire durojnë me udhëheqë shqiptartë, Pastaj i zgjedhin metoda nërskomcat janë të nivellit më të ullët. Kështu që unë kom pas disa regullë, disa parime, disa principe, ende i përmbohem, ende jom aktiv, ende jom aty, jom me gjitha grupë mosha prezent, kështu që nuk kom ndryshu, as nuk jom maj but, as nuk jom maj osht. A i njaj. Profesor, me ty, qka e lidhe me dhe Brazili? E, temperamenti i brazilianëve me temperament shqiptarë në sport është shumë i ngjajshëm. Pse? Interesant, është... Neve në thonjë njemi Brazili përkat talenti, po përkat temperamenti me ju dheqi nuk e di, është shumë shtirë, është shumë shpejt e eksplodojnë, është shumë shtirë me i kontrolu, nuk e humbin durimin, nuk e në gjak toft. Për dalim prej këtë në... Dalojnë shumë prej Skandinavëve, për shumë. Ose Evropianëve, për qëtësorë. Ju e keni, unë e komë dhejshë futbolistë Macedonë dhe i thu, ti e ke këtë detyrë, këtë pjesë duhet me neutralizu, këtu vjen kundështari, sepse në futbol unë e zakonishtë, se cilë trenere ka mënyrën e vetë, detyra e parë është me unë mbrojtë mirë, me formu fortifikatë, mësë me gabu në mbrojtë. Me qenë kompakt. Mandej me sulmu. Shujtë me se të ta vje dhe një denë në i tërë? Jo, kjo është dhe nuk kam e mshef. Ka 24 vite që te edhe analizon futbolgë. Edhe në kur lujmë, deshe të kupu e fa, në këm pas disa shqiptarë, ke futbolistë prej Kosovës këm pas, edhe në lujmë një ndeshje... Para shtatovci. Para 50.000 shikusve. 50.000 shikusve, na ishim në tribuna. Êshtë në Qipro, në Nikozi. Nikozja, kryeqytetit. Edhe ata kishin ekipin shumë të fuqishëm, 50.000 shikues ishin jashtë, edhe shumë të zhurmshëm, edhe na ishim përfundi. E zakonisht, garderobat e këtyne mysafirëve i lojnë ku është presioni më i madh nga shikues. Tentojnë në aspektin psikologjik me bo presion. Me të thy. Kur kemi shku me pa stadiumin e ri të Ajaxit, i shohin qëfar dalimi kanë mes garderobët vendasit edhe të mysafirëve. Mysafirët janë në gjendim më të ngusht, i krijojnë presione. Kurse vendasit e kanë komoditetin e vetë, nuk ndigjohet. Aty në janë improvizojnë një dhomë, një shka? Aty në janë është një dhomë, jo nuk janë, ka standarde, po është gjithmonë aty ku janë pjesa ma e flakë të tifosve, me u shkaktu një presion. Edhe na ishim në Nikozi, e shë këta vendasit, ta të Macedonis, ishin shumë qetë, e kishim një tjetër të kenjes më duket, aji, u lutej edhe të në kohës
futbolist kishim edhe prej këtij shteti tom, njëni që ishte shumë i qetë, çdo gjë, kurse futbolistët e Kosovës ishin në kom, nuk mundshin as me ul, me shumë reagime, sepse çdo gjë ishte para se me dal në teren. Jo tash mos flasim teren, futbolistët ton na i thëmë me u fazën e mbrojtje kur e ke pa në minutën e parë ai në zonën e 16 metrit ka shku me shenu. Kështu që tim ky temperament është i ngjashëm me brazilian, ne reagojmë, dëgjojmë muzikën me ritëm të njëjt, ka shumë ngjashmëri. Po mirë, profesor, më u pyet. Tek ne, a është më e kollajshme, më e lehtë, më tejkaluese me qenë futboller apo trener? Unë po mendoj se kom qenë edhe njën edhe tjetën, unë mendoj se ma e rëndë është me qenë trener. Pse? Gjithmonë. Në aspektin psikofizik, për shkak se treneri rinë në kombë ose ullët, edhe ka trahunat e zemrës deri në maksimum. Në mundë deri në 190, sa ishtë ashtë 100-200. Edhe nuk vraponë, është ngarkesë, shumë ngarkesë e madhe, lunë për 11 vetë, si tojnë. Nëse është trener që i përcjellë... Me të asistoj, pa? Si tot. Që po vinë? Vjen edhe të ti. A di që është problemi? Problemi është që kur fitohet një ndeshje, yli ndeshjes shpallet një futbolist. Kur humbet një ndeshje, fajtori kryesor është trajneri. Ky dol në një... Që sakt ka drejt, gjithmonë është fajt trajneri. Kur fitohet, meritat e marin të tjerët, lojtarët, e kur humbet është trajneri. S'po din trajneri më ndrejtë. S'kallon një gjiro, një gjiro, behanet fillojnë mi gjetë se cili. Une e kom një buk pjekë se kom pas ofër në kampionatin botënor. Në merë këve e Edhe unë e shkova me ble buk, jo. A i tha, po dhe që shgaboj ky trajneri Shqipërisë, në vend se me fut këtë lojtare, fut e u bindeshin. Unë i thash që kjo buk nuk është e pjekun mirë. I thash, e di. A i thash, apo përzi është ti në profesionin tem, në di që a është mirë. Në futbol kanë drejtë gjithë mu përzi. Vetëm na të nuk kemi drejtë mu përzi. Të gjithë e njofin në futbol, dhe të gjejnë behonet gjithë. A me i thonë buk pjekësit buk, asë është e mirë, e thë ti s'ki lidit, kur ke gatu? Trener, se e të njëjtë në pytje, po du mja bua dhe Albanit e Arbrit, a ma mirë me qenë futboler, apo trener? Apo në këtë ras, analist? Komentator. Komentator. Vesh komentator, jo është. Ma së mirë me qenë futbolist. Ja, futbolist, me qenë futbolist është ma së mirë. Po kure përfundon, kure përfundon. Se fiton pare shumë është ka? Ja, nuk është përfundon. Nëse je lojtari mirë. Po të pare, ja, është edhe trajnera, në Kosovë fitojnë shumë pare. O, janë të qësa trajnera që janë modest, po fitojnë pare. Uli me të pysin bëllbyrin trajnera. Kështu që? Aha, të fitojmë apo që jam trener i shtetit, Albani e din më së miri, po unë jam trener më i lirë, se i del lirë klubit më ndje, sepse... Sa dhe të një ora i kjerë, rëtën? Ja, kursen edhe shumë pare të tjerë. Unë e petë klube ku kom qenë, një kom kursy shumë. Sa e kini rogën edhe pse pikresht një zëtë mija? Unë e kursuaj 4 fish, ma shumë se sa që këtë. Janë disa trener në Kosovë që dalim shasin shumë, edhe 2-3 vjetë nështë asë në fitojnë, sa fitojnë një trajner tjetër me 3-4 mujë. Se e zënë skuadrë me një pozitë palakmushme, shkanë, mirët veshë ma skuadrë për me drejtu, e arrinë rezultat sukses shumë, edhe ma ndaj paku është mirë. Kështu që me gjitha to, dhe pse merë shumë para i trajner, është ma i lirë sa i tjetëri që i ka 2 vjetë këtë, puna ka shku, plus ato para që i ka monë nga pak, kanë shku këtë. Kështu që ma mirë është me pas një trajner të mirë, edhe që nëse paguhet pak më shumë, për rezultatet janë të sakta. Thuhet të presidentet e... Presidenti i menqur, Berlusconi ka thonë, me trenerët mirë nuk negociohet, trenerën e mirë duhet me marë, me njerë. Do më dhe nuk ka qëfar kushte para qëtë. Të na një klubi nuk i ka dalë mirë, që ka negociu me mu, edhe nuk më ka marë, por nuk i ka dalë mirë. Por në përgjithësi po flasë, për shpesh ka ndodhë, ka negociu me mu, por... Kur negocion, djegësh? Nuk ka negociu, do më thënë, nuk ka në ardhë me marë, po ka negociu. Me njerë, nëse... Une po të fjonën përgjësi, po prova po fletë konkret. Po sigurisht prof, një trajner ka suksese, po ka dhe dështimet e veta. Por shamën Mourinho sa suksesin e ka pas, po me gjitha të ka raste, kure nuk ja ka dalë. Për të fituar, po të dështashpa. Po, kështu që është... Po presionit e trajneri e gjithmonë maj maset e futbolisti. Futbolisti e përgjësi trajneri e përgjësi presidentit. Zakonisht. Edhe presidenti... Presidenti zakonisht e shkarkon pa mendu shumë. Se edhe... Kërkush të shkarkemi presidentit... Se afer presidentit janë ata tifozët të cilët
vetëm Gjojnë Behane, unë mu imi thonë një rast herën e fundit që isha trener, edhe një futbolist luajmë një ndeshje vendimtare, vendimtare për ekzistencë, po fitum, shpëtum, humbëm, rampi ligës. Do më thonë, kjo është ai maksimumi, kulminacioni i sfidës. Edhe i presionit. Edhe i presionit. Edhe një futbolist që ishte mai miri, luaj, fillon ndeshjen si mbroj si djatë, sepse ta kundështari jonë ishte mai fuqishëm në anë djatës. Mandej, mas 10 minuta ata bojnë një ndryshim, e që na e ndrojmë e lejmë në anë djatë. Po, rezultati ishte asisoj që na shënum një gol 1-0 dhe mendojnë që pëmbrojmë na atë futbolist në anë djatë e lumë sulmu si majtë, sepse ona e djathtë aty ne ishte shumë i dopt, kurse një lojtar më pak ata e ndrojnë një futbollist, luajnë me dy ja ka humbur titullin e skuadrës, kjo loja ka humbur titullin e skuadrës ashta. Nuk është më rëndësi. Edhe na e vendosëm, ja tash tregoj kjo s'ka qenë në ndeshje, ku po thotë Alboni. Edhe mandej mas një 20-30 minuta kundërshtari na barazon në realitet. Ata e vendosin një lojtar, e barazojnë 1-1, po e kanë vendosë një sulmus më të mirë, unë atë lojtare kthej në djatë, tash. Edhe ai gaboj, ai lojtare që unë në tri vend. Kjo është profesori, është punë e trajnerit. Po më falë. Edhe kur shënon gol, vjen presidenti e thotë, se e la djalin me lutë në pozitë ku sështë e tina. Ai sështë vendet ti, normal që bon gabim. Unë të shua, ai djalin nuk ka lutë, vetëm aty, ka lutë në 5 vendet në kitë. Sepse ka pas nevojë. Ku e di kështu më thanë mua. Si alternimi ka. Faqe që po thonë ambient po, ndërprej, po e po shkoni me se me kartonat ku që është duhet me pas ku. A jemi mësu jo. Mirë. Ja. Dojna me shku me sfidën për Albanin. Alban, shkojmë. A është prapë me telefon? O, se dikt, o, qëre, bre, se ka plët sfida, ty li farë lojnë a shkem, kena më knash, dejnë, më njës kena me lujtë. Ngrof 50 euro, po, ma. A, peta? Pa, që si gjeta u qëtu. Farë mesajji parë që i keni në telefon nga partneri. Do me thonë mesajji që e kom pas në fillim, atash që më kam jeti fundit, s'pe kuptoj. Mesazhi i parë që e keni në telefon nga partneri. Mesazhin e parë që e kam marr atëherë. Atëherë që e kam marr. Këti pari. I pari. Para 200 vjetë, kush prej kur një është. Para 20 vjetë. Kështë në telefon, veç e skrolli rata dhe uop, shkon mas. Moti, i pari, qaj që të ka qëllu, qa ta në të në. Shtu që, sigurisht mesazhi. Kjo e ka ta hullë grumë, për s'ka në këtistu, kja forma e mesazhi. Nështë ta gara mesazhi parë, u konë mesazhi njëherë. Në gara të ja kom shkru edhe të mesazhi, ata një mesazhi, ose një zetë, ata një mesazhi parë, u konë, hajtë se po dalë. Po thamë, atë e mështë me ti. Kësi bjerë mu konë mesazhi parë, hajtë se po dalë. Hajde po dalë ku me ditë mas sa mesajëve. Po dhe po, ja, jadem. Hajde po pim kafe, hajde po pim kafe, hajde po pim kafe, hajde në ashtë anajëve, s'pëdi. S'pëdi se atëre kemi pos atë sistemin me Messenger. Messenger, MSN. Që shi të gjenë ati që u sjell kaj e gjenë për tërë? Messenger i Microsoftit. Aj, të gjenë ato dy figura. Kena pos shumë u abete dhe s'pëdi. Po, se di, me të lëmë. Një, se kjo është provokim për një, ndodhi një barcolet të vogël edhe pse kësështë. Hajde. Kur e ka thirë një vajzë, një djallë, në të vërtet një djallë e ka thirë një vajzë, ajo vazhdimisht të uja ndërprej, 4 herë, 5 herë, 50 herë, edhe dikur ja shkun mesajnë, kjo i thotë, oj budalic, më falin një shprejnë. Kjo e kuqe, nuk është për me qelin, është e gjelbër të. Shëve mërë, se pasani kërë. Mas i dole të barceletat, edhe une du me ta të regu një barcelet, është e njajtë me qësën në diqka, po pak ma ndryshet. Vlohën në Amerikë, edhe pishkruun mesaj, të në vlaqko, që është ka ma e mirë, që është po kalon, e këqërpe se i kom pak pun në gështë, a ki me mi që 1.000 euro, ti këthej ka dalë dole, po jëmë gështë, po më vim pak si shpejt. Edhe a i pjak të më për funi. Hej, vlaqko, që është ka ma e mirë, të falë a i bëni babit, mamit, shpesoj jeni mirë krejt, qëre ato 100 euro t'i qova, edhe o balë, mësoh njëre për gjithmonë, 100 që i shkruat me 2-0, jo me 3. Dhe që të një ka bëmë dhe pëta përmisa, a ta e kanë me dolar, jo me euro. Ska rëndësi. E se barcelet, po, barcelet.
Apo më tregoni cila ka qenë huqja ma e madhe që e kini bo gjatë komentimit? Une i kam thonë një portierit, si me thonë ka lujtë Reali me Barcelonën, kure ka kap topin Casillas, si une thësha Valdes, kure kap ke Valdes i Casillas, edhe kur hymë Facebook, 3.000 mesajet njerëz, o, oh, ahmak, ti s'për dishe me i dalu cili portier, cili është, adil, këto jënë, që kjo ka qenu që e me ma e madhe, që më kujtohet se ne ja huqim shumë shpesh komentator. Alban? Isha të komentu për i Prizreni, për parim thoqin në stadionin, edhe luke, Liria Zhuri, për mdoqët. Ka qenë Vaznia Zhuri në Super League një kohë, prof, së dija të kujtohet pas luftës. Edhe unë e komentoj ishna për një radio, Radio Besa, mdoqët. Edhe tash, pesho, të komentu, po kanë qenë do lisat mdhaj në stadion. Edhe tash, për me po lojnë ma mirë, ke shqip njani lisë. Edhe e ra në atë moment, edhe në të komentu, a, dhe është e ra njani prej lisit. Kjo s'ka ka u që e, të ja pas ke qëllu. Kjo që më ka e kombojt. Me ndërka që dhe di shka tjetër është, qëtu radio komentime, të bo rezultatit, dhe me do, sa përfundoj takimin në volejbol, dhe me do, fitoj Suareka me rezultat një mene. Ja, si një mene, se në volejbol zakonisht kanë 3-0, 3-1, 3-2. Po ta është edhe për kështu që ka kësi lëshime shumë. A të ka ndodh Arbën? Alban. Arbën, të thash pëpës? A të ka ndodh ndo njëherë mja huq që gjështu gjatë komentimit njëj? Jo, kjo së më ka ndodhë mu. Një me një me thonë fitoj ekipi, jo. Fitoj ekipi një me një, dhe shumë e... Së të dija pak mirë se... A po pak e cërë s'kom po atë rastin me komentu për njësa. Të jo për ndroj pytjen. Hajde. A të ka ndodhë për shambull me haru mikrofonin, kërë kry loja diçka, ose në pjesë parë, me haru mikrofonin lëshut edhe me jadhon mua betit. Po. Në jo, më kara, ishim të komentu NBA edhe kishta një analistën e, edhe ishte tre mëngjesit, se NBA e jonë këto lojtë basketbolit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe zakonisht ka shumë time-outs, atë do thotë këto pushimet një minutëshe, edhe njoni e bën një përplasje topit të tjarë zakonshme në kosh, që i thojmë poster në gjuhën e basketbolit, është do thotë ti tenton me mbrojt ajnë mbi ty e përplas topin mi kosh. Edhe me njerë masasar... Sa është banane? Jo, nëse ta blokon është banane, nëse se blokon atërë është poster. Edhe ndodhë një poster fantastik, edhe ta është time out ndalët, unë e nali mikrofonin se e kemi ato, kur të hypë nalët, nalët mikrofonin. Po analisti nuk e ka ullë, edhe unë e thash, këqyre, këqyre, ja ka... Ja pas ka bip, se ka zgatë shumë, nuk ka shkuvesh me një bip, edhe më gry. Exakt, edhe ka qenë shumë e gjatë, edhe kur him Facebook aty, është një grup manjak të basketit, e kemi që një ko shumë gjatë, është grup fantastik, ku ka rivalitet për basketbol, dhe thot postoj njështë për basketbolin, kur hi aty në grup që ka me pa aty krejt, postimil, në gjutë komentatorit, qëfar të sharë, të bukër e bërë. Kjo ka qenë, po kjo nuk është huqje, kjo është fatkecisht gabimi ati jo imi, sepse po të kish ndalë edhe ajë mikrofonin, nuk do të ndëgjoj, ajo e sharë, pra ndaj edhe. A po më tregoni, a ju ka shku në herë menja me ndru profesionin? Profës ma mirë me. Jo. Profa ka mërë shumë dhe shpirë se neve. Tash, profa që... Ja, pëthu për në të ardhmen. A do të ndrojmë a gjatë vitëv dhe rejta njështë? Po për të ardhmen, se për të kalu më të skimë... E qka vi bjën kjo që profa s'ka të ardhme, a? S'mi me ndruun? Nuk e thashtë e në ti? Pak shaka. Mune të ndru vanin e punës. Pre një vandit ku është drejtor, shkëm një vandit. Ja me ndru profesionin ke pytje. Ose trajner. A profesionin se besaj, ma prova që e ndru? Jo, unë nuk e ndru, as nuk kom e ndru me ndru as një herë. As ke me ndru? Po në këtë kohën, Ardri edhe Albani, unë mendoj se jonë të shkatë edhe mujnë unë prej kondit, unë si isho. Albani ka mundësi mu bo drejtor sportiv në ndo një klub. Arbi po ashtu i njajti, Arbi mundet me qenë edhe udhëheqësi programeve të ashtu i une, ku e shoh Arbrin, edhe këtyne sportive, pse jo edhe të ndo një sport me qenë udhëheqës që
sepse unë shtë menaxhu si mirë, unë e kom pa, në pas rast. Du me këthim pak po. Seriozitet. Ja, kjo fillova, serioza është, kjo serioza. Kjo serioza, kjo. Kër fillova me bo analiza në studio, që fillu me dalë me dhe mendime tona, ose që të ndreca opinionet tona, profa, tash, ishte një teme nxehtë edhe profa mendoi që diçka ndryshe, unë diçka ndryshe. Që ndoshta në përgjithësi na qëllimin e kishin të përbashkët, po mendimet ishin ndryshme. Edhe tha, o Albana, ça kërkon ti nga basketbolli tan futboll? Unë e pikëshi. Ju vjen se pas ka dy profesione, la. Edhe unë i tham provre, atë edhe pe jap ato sharimet e mia, kështu edhe po mundona me respektu edhe me sinqerisht më përgjit. Ja, kemi raporte korekte. Tani profa po më pëlqen se pas 2 vjetë e gati, po thot, Albani mundu të drejtor sportiv të klub futbolit. Su që prof tash mirë jemi, te futbolit do të vazhdoj. Jo, unë e përmendoj se në 2 vjetë e fundit, qa që ke përkushtu, qa që ke qeni i bombardim me kritika, me fërkime, kur është në pytje, qëndrimi që i ke pasë. Jo, kritikat kanë qenë reale. Po, atë qysh, kjo puna kritikës është prapë dhe më të relative. Dikush mendon që i ka jep një mendim pozitiv, tjetëri të paragjykon. Edhe kjo e banë të larmeshme edhe vetë sportin, edhe e banë shumë të mirë sportin, se do më dhe kemi shumë mendime, prej shumë mendime vëndryshme, vjen një rezultat ma i mirë. Se nëse i kemi të gjithë mendimet e njajta, unës po besoj që është fritë dhonë ca jo, po besoj dikush e do të një mendim pak ma ndryshe. Albani ka përvoj që një 2 vjetë është fakultet në futbol, falni, në futbol është dhe është shumë aktiv, edhe i njerë e tonët, edhe unë për atë thashë mund të një qenë. Ja, ja, për njerë, e mora komplimentën e po. Unë e përdu me i tregu dhe profës, këto në gjare që po i tregojmë na radiokomentimi, këto kanë qenë para 20 vjetë. Dhe më dhënë, tash, dhe më dhënë, unë i kam dikon 22-3 vjetë karjerë, se këmë fillu me 6-17 vjetë, shumë herët këmë fillu. Familja e ka përsia shumë sportin, dhe më ndej, babin e këmë pas t'il që më ka thonë, shumë babalar kanë dëshirë që fmi të vetë mi dërgu dikon, ku si pas dëshirës tyne, ose unë e përdu më bo futbolist edhe aj me ta kryu mundësin. E di që në atë kohë, babi, ku kisha pas dëshirë, më kisha dërgu me lujtë futbol, se ka pas mundësi. Po veç, më ka pas të lujtë 1-2 herë dhe ka thonë, tha ti tha, ndrove profesionit, tha se si e për futbol, tha, ma nuk gazetari sportit, i futbolit, e përsi edhe futbolit në regula. Ma ndej prof, edhash, këto, du me tregu dhe një njarje shumë interesant që këtë bëj me futbolin. Edhash provimin për gjyqtar të futbolit, u bëna referi futbolit. Edhash, a me bo shkova mi pa unë e kolegë matë vjetër. Qaqë shumë i banën të lasha aty në gjyqtarve të vjetër, edhe kërëherë puna tash, edhe i banën problem, edhe i ndarkë, edhe i thunë ndarkë. Edhe njën e prej ty në pëtë të nësë shkaj ndarkë, ta se këta thana shajten e që shkaj nga bonë. Ajde, a vjetë dhe ndarkë edhe tuk në umbin. Profesori vesh me licenë gjyqtarit së përbora. Profesor, po du, mi u pyth se ju i njef një lojtarët mi. Ja ju i njef një, ja s'pëdi më kosh. A, po edhe jo, pa dushim që edhe jo, po njësna prej profesorit. E pasaj vazhdojnë edhe jo, maja një zhagin, njëtë më pytje për gjithë. Profesor, a ja mërë menja që kemi ne futbolera, futbolista, që kanë famë, kanë gogja famë të madhe në Kosovë, e në rajon, po që nuk e meritojnë me pasë. Ah. Ja, të pytje me spërë. Që ka pytje e randë. Ja, kjo, ja, kjo, kjo. A pa në njerë pytje? Kjo është një pytje. Ja, e kumptove, e kumptove. Pytja ka shumë qartë. I shumë e qartë, jo e zakonshme. Jo e zakonshme. Shumë e rallë, asë njëherë kur nga ka pyt, zbesoj që ju keni pas rast me pyt, ka dikush që nuk e meriton me qeni i famshme. Me pas famën e ka famë. E kesh përdor famë, ose e kesh përdor famë. Te na, nëse e kanë famën, ja jekin. Lene me bot famshën dikush që se meriton. Nuk ka që si në futbolën e Kosovës dikush që nuk e meriton me qeni famshën, me qeni është i famshme. Të na vetëm është në që se shofin që punon mirë. Ose që është avancu në një farë forme, po se ka meritu. Jo, a e ki fjallin vetëm për futbolistat vendor, apo ndërkumtar? Vendor. Unë në është ka e namorë me gazetari, në është pesher dina njerëzit më ngritë pjedestal, me shkrime, me komentime, edhe bo suksesit tyne. Po mandej ka njerë shumë që e kanë keshpërdor fama në vetë. Ka.
Ka trajner të futbollit. Me emra s'po du me hi, po ka. Ja, nuk, ja, për shkë, jo. E di, do më dhe në opinionin je. Si marë një qite, një avez, pjavez. Okej, po t'kuptoj, une, po t'kuptoj, po ideja është që s'është një, edhe ka ma shumë se një. O, po do t'kam qitë shumë cilora. Shtu që opinioni gjanë ide, po ka shumë njerës, do më thonë që ne vedi kemi një faj, fajtore e nga zetarës gjithë punë. Po, a dim se janë... Qfar forme ka keshpërdorët? Edhe keshpërdorët fama, do më thonë, nga anë atyne. E bleni Ferrari, a qfar? Jo, jo, keshpërdorët fama, keshpërdorët minutat në televizive, keshpërdorët me deklarat atyne, fyrje ndaj kolegëve tonë, a kuptan? Do më thonë, kjo është që mas shumë të entardh me nësi gazetarë, duhet mi kushtur anësi shumë, do më thonë, këti fenomeni, që edhe duhet më kuptu se... rezultatet janë ato që të bëjnë të famë shumë edhe që ta ullin famën. Së di 20 vjetës mund është me qenë vazhdimisht i sukses shumë, apo? Janë lohatjet e juja në profesion, sidomos në sport, se rezultatet e thonat dë vetën. Kështu që kemi kësi raste, po besoj që me gjithë ato besoj që janë miniaturë. Ka disa për janë miniaturë. Po besoj që mora përgjigjen. Profesor, radha është për ju sfida. Sfida. Kemi shku... Zi, kuq, është kuqa zi. Po, zi, kaltër, kaltër, kuqa zi. Kuqe. Shapethat? Shapethat, me. Shapethat? Telefonoje dikë dhe kërko falje për diçka, apo falimderoje. Profa me falimderu, se mi kërko falje. Po, sigurisht. Cilën? Tire dikan, kërkej falje, ose tire dikan, edhe falenderoje. A ishte ashtu? Mhm. Ndash kërkej falje, ndash falendero, te ki ndorë, na vesh që jem, na vesh shikus. Pes? Në thirë... Pak njerëz mund është me falenderu, a profa? Po, profa, po bashkëpunë... Pak e heq, a? Jo, profa, po bashkëpunë, që të kalu mirë edhe mundet me falenderen për punë. Tere gjallin të shëqër, mëne gjallë që të falenderet zote që të kom gjallë ty. I lume të shfar bove ki. Lakmi për të marë. Mi ju falimderu që unë jam baba i mirë ti. Lakmi për të marë shfar bove ki. Spe thirë grunë, për shama dhe mja dha një komplement, dhe me falenderu që keni kalu mirë. Dhe i tash. Duhet me thirë, ndoni kolegë, po mendoj që është ma atraktiv se duhet me mbajt pak zhogun, si për të thërë. Hajde, për të thërë, të kanë se s'kena shumë, ku e këmë, hajde, më stash. Që po përvojmë me thirë djallin nëse më lajmë rëhët. Mi ju falimderu se ma ka kry një punë rrët një kontratë në mëram. Shumë një. Nuk është kontratë... Për sport. Qysh po me në vijo, si, 2-3 mjarë. Ja, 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 bëmne. Kjeris me milion, a? Gjus milionet e nalë. Profa i pretë është du skuadrë, adin që janë rëzik me rapi ligje, kështu di shka, ka nevoj ma shumë. Paguj ma shumë ato. Qësa që dirë. Lotë pika... Agon. Agon. Po më digjon. Që e lotë pika? Po, kom të shu. Nuk... Nuk për në digjon, që po përvoj me WhatsApp. I kështë me Viber. Sfida interesanta. Afi. Nuk ka djali përgjeshëm e thirim rapa babën. Mos për më fretë në njështë. Agon, po më digjon? Kejdo. Jam në një emision televiziv drejt për zdrejti edhe duhet... Spranohet. A pranohet? Spranohet. Nuk pranohet sepse ju tregova pëse... Jo, ta qaj të i fonda? Jo, da, po më thajnë me qënë të fëndë. Edhe tërhej ka një zarf në të cilin shkru duhet me falemderu dikon, ose duhet me i kërku falje. Unë e zgjeda me të falemderu që ke punu rreth kontratës fundit. Jam direkt drejt për drejt në televizion, kështu që kjo ishte falemderimi për ty. Sa pare o që e kontrata, gërë? Së s'pona të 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 të
Kështu që faleminderit shumë, unë më thanë që s'është dasht me tregu, që unë me dova se do të me qeni sinqerë, si gjithmonë, që jo më në... Fa, jo është se na u deshte, fillin mi tregu trener që zbën mi tregu, po... Ta u dasht me tregu që zbën me tregu, unë e tregova, faleminderit, tash do të provoj me thirë dikon që s'din, që është... Që s'është dhe, ok. Ajde, ajde, faleminderit shumë e përshëndesim. Trener, faleminderit shumë për jush që ishit prezent në emisionin ton. Isha sinqer këtë lojen, gjithse gabova, por si do që tjetë, së ma zojnë për të madhe që unë deshta me i tregu për me hapë temën e rrët kontratës. Dhe djallim është edhe mjaftë spirituose, kupton lojen shpejt për atë, mendoj që kemi mujtë me zhvillu një dialog, si do që tjetë, në këtë format është për herët parë që marë pjesë, gjithmonë kanë qenë emisione serioze, edhe veç ishte knasi që sincerisht u relaksum, është për herë të parë më ullë me Albanin edhe mos me u pajtu për çdo gjatë. Sepse me Albanin nuk pajtohemi shumë shpesh, po mas emisionit është interesant se gjithmonë pajtohemi. Kur jemi në katër sy, Albani pajtohet me mu. Pajtohet për mos të pajtohet me mu. Ja, ja. Adin që është jo nuk e pranoj këto. Arber edhe Albani ju falemderit. Nuk e pranoj këto se... Hapi tem debatit në fund emisionit, prof, nuk kanë regull. Emisionin tjetër e partojnë atë debatit. Na pajtomi për mësme... Ne pajtomi që... Balkanin e kena kampionat Kosovës, prof, atët në regull është. Qa ti pajtomi, për tjetër e gjithë shumë për problem. Ja, ju lutë, mës hapim debatit tjera. Faleminderit shumë që ishit prezent. Faleminderit edhe juve. Shikus të dashër këtu i erdi fund. I erdi fundi emisionit ton pak pa thënë natën e mirë, shihemi në edicionin e radhës. Tëngë!